heqëra fjala, para se të fillojmë një forum debat të person të zënja zotrin, ku po bëjnë gati ndërkohë Arjan Curi si gjithmonë pjesë e emisionit, Andi Bejtja, Endri Shabani dhe Ervis Iliazaj, para se të iftojnë në studio janë mbrapa kulisave, le ta fillojmë sonte në këtë kohë kolerash, pa për të gëzuar pak, na kishte munguar, me një këngëtar shumë të njohur, shumë të dashur për të gjithë ju, ai vinte shpesh para pandemisë, para koronas në këtë studio, vinte këndonte dhe ikte, sepse ka pas angazhim. Dhe sot ato do bëj, do vinte këndoj, do iki, se ka bërë një klip të ri, që e këndon, është kënga greqisht, Smundëria pa u gëzuar pak më shumë se herët e tjera, kënga i quhet Like, ai do vinte këndoj live tani në studio, live jo, mos exagerojmë, nuk do këndoj live, se ai është këngëtar live i papar, po do këndoj në studio dhe Ledio do shkri këngëtarin në studio, së bashku me klipin e ri. Ftoj në studio David Gerrard, zëra zotri. Pas David Gerrard, zënja zotrin. E kam ikë. Prandaj e vura. Ashtu, ëh? I papare. Është e fundit kjo.
është e fundi ora ta. Nga emrat më të kërkuar. Kam bërë 10 ditë. E kam bërë keq tani që kur e plasa un gjithë dynjaja me mira mesazhe, aman çani të lutem vure prap plaka. Këtë këngë. Është re, është këngë re. Është këngë re. Jo Devis, un më mbrëmë një herë gjithë. S'ka nevojë fare për rive për dalje. Un dua të them që ky klik sapo pam, është klipi yt më i ri. Miri. Kënga quhet Like. Like, siç bëjmë like në përjetë. Siç like, like, domethënë Devis like ashtu është një. Devis like. Dje ka dal. Ka dalë dje një bashkëpunim me Siganos Music. Siganos Music është një nga producentët më të mëdhenj në Greqi, të Greqisë dhe duke parë ecurinë time artistike në Shqipëri dhe në Greqi, kontaktohem me Lefteri Pantazis dhe i thotë më intereson ky artist. Kam dëgjuar që ti je producenti i tij, thotë. Se duhet të thënë që ti ke dalë shpesh në mediat greke, bashkë me Lefterin, por edhe vetëm. Pa diskutim, se unë ti kam filluar profesionalisht. Dhe i thotë që Lefter, më intereson ky këngëtar, thotë, kam një këngë për të, kam menduar. Po diskutim ta është miku im dhe kështu dhe u realizua kjo këngë. Super. Po mund ta quaj bashkëpunim shqiptaro-grek sepse kënga vërtet është greqisht, gjithatë ata që production që kanë produksion production dhe të gjithë ne që marrin pjesë, domethënë edhe balerinat, edhe vajza Armela, jemi shqiptar, kështu që Qero, ke përgatitur një buqet për Devisin? Jo, buqetën e Devisit nuk e përgatitë, harrove plak, ë? Në fakt bravo, halal. Pra, unë do falenderoja. E këtë mesajë ndërko. E këtë mesajë, thash më duen 5 këngë të... A, po të fshim, po këtë drejt. Unë do falenderoja Max Production me Qerrit Rafjala dhe tre mbështetësit e mi kryesor, pa të cilë nuk do bëshë, sepse ishte një vërtet produksion i shtrend. Pra, falenderoj Rapsodia, restorant Rapsodia në Lesh, restorant Miramar në Tiran, dhe fasoneria Armani në Fier, të cilët pa të cilët nuk do isha sot këtu me këtë videoklip. Sa i mafi. Majti. Devisa Majti. Majti. Devisa, unë falenderoj jashtë masë që me edhe, vla. Falenderoj. Po, kipër që ne do shivim shumë shpejt bashkë, në qofë se Covid-i nuk rikthehet prap, korona, të shpesoj. Të shivim shpejt kur të vide publiku në studio. Se ti pa publik këtu, o blak, se si më dukesh si vetëm. Po, jo, unë... jemi vetëm pa publik. Jo, po, sot kishim publikun e televizionit. Sot, ata, janë gjithmonë. Po, për krijuar atmosferë, duhen këta publiku këtu. Pa diskutim. Ke parasysh duke studia. Un mundova të isha ti e yll. Të kompensonja pak a shumë. Un falenderoj jashtë masë para se të më ikësh, këtu s'dua koment nga ty. Duhet thënë që je ndoshta i vetmi këngëtar i njohur profesionist në Shqipëri që nuk e tabu dhe vazhdo të këndosh greqisht në Shqipëri. Un vazhdoj shumë të tjerë që kanë kënduar greqisht puna jote, tani kanë frikë këndojnë greqisht sepse mendojnë gabimisht se në këtë vend do të duan greqisht, ndërkohë që është e kundërta. Një mesazh, një mesazh, jo, nuk dua të flas për anën greke ose shqiptare, një mesazh duhet jap. Një artist që këndon mirë në gjuhën e vet, mund të këndojë mirë në çdo gjuhë të botës. Dhe nuk ka popull racist, por politika të këqija. Dhe ne jemi rregullues të çdo politike në artist. E përsjellim Devis Gjeran me këngën e tij DJ Çeri nga refreni që quhet Like. Like, Devis Like. Falet Devis Like, po. Të përqafon nga larg plak. Edhe unë. Mirupafshim Devis. Do ta marr të çaj. Do ta marr të çaj.